Përshëndetje, ne jemi këtu që në mëngjes dhe ne nuk kemi asë dhe një loj përgjigje pse avioni është i vënuar. Ja, gjithë njerëzit janë të smur këtu dhe fëmijët e vegjel, ja, shikoni. Kemi ardhë nga Londra që në orën 9 të mëngjesit. U supozonte që avioni të nisë në orën 4 dhe tani e kanë shty në orën 12 pa asë një loj përgjigje. Po ta shikoni. Dhe këtu janë me mira njerëz që po rrinë, po presin që të nisin për Shqipëri. As edhe një lloj përgjigje nuk kemi. Ja, shikoni. Me fëmijë të smur, pleq gjithë.